Përshëndetje. Ma jep dorën sot do të tregoj dy histori. Historinë e një familje të cilës 15 vite përpara nga tërmeti i shëmbet shtëpia në Rëshen dhe në pamundësi për të jetuar atje, nisën drejt Tiranës me shpresën që do të kenë një të ardhme ndryshe, por që në fakt nuk rezultoi ashtu. Historia tjetër është historia e një vajze nga Kuksi me vullnet, e cila vjen në Tiranë për të bërë shkollën, dhe mbasi mbaron shkollën e mesme, rezulton që prindrit të dy mbeten pa punë dhe asaj i duhet të ndërpres studimet për të kthyer dhe për të qenë ndihmë për familjen e saj. Erdhëm për një jetë më të mirë këtu. Nja 2 muaj 3 kena jetu tek treni me qira, pastaj kena ardhe kena zanë këtu ke godinat e studentave. Por nuk një periudhë nuk kena pagu as qira shtëpie, as drita. Ka 6 vite që ne kanë shput dritën. Kishim një njëri tonin në Rëshen ku jetote, edhe e kishim të njëjtur ne dhe njifte dritorin, edhe erdhëm u futëm këtu që mos të paguim qira. Tash i bashorti nuk punoi. Që ka qëndru, ka vite brenda, usmore, edhe fmi, me problem, kur kuptohet se bashorti usmore, edhe unë së punoj, me vështërsi kena jetu. Për shemu ka ndiku shumë fukaraliku, edhe e së më një palit. Edhe që unë nuk kam punu, se s'kam pas kujtja nej palin. Dila, si e? Mija, si një ju. Mija, dhe që bonën, po jetu në këtë gjëndje? Po. Po. Pa ujë, pa drita, po. Me të shoqë smur, po. Djali pa punë, ti vetë pa punë se sigurisht do u bësh zmet apo jo. Po. Tregojnë çik bonus, nuk keni përpjekur tikni se këtu nuk keni në vendin tuaj. Se kam përshtypjen që këto konviktet janë të pajetueshme, prandaj u shtequr ujë, prandaj u shtequr dritat. Pse ju e dini që ka bonus qiraje në rastet tuaja? Po. Shteti jep mundësinë që ti të merresh një shtëpi me qira dhe ai të paguan derisa ti të ri më këmbësh. Po. Për aq kohë. Sigurisht djali do punoj, ndoshta të shpresojmë që dhe ju të shoqë dhe jetë qik më mirë dhe do mundohesh të punosh dhe ti. Po, pra ai sa do mundesh apo jo. Por që problemet e bashortit më kanë dhënë shumë probleme sepse ai është i smur. Është tan kohën i smur. Tarjetë konstruir. Po. Po djali nuk ka mundur ti bëj dokumentat, të merre djali me dokumentat. Me të thënë drejt, më shumë unë jam marrë që i bona një herë dhe që më dolen gabim dhe pasaj ai nuk ju hyri këty në gjanave për vetë në gjanë se s'kishim edhe para për të rukëtuar e për të bonë se unë jam munduar për këtë familje. Këtu se kjo duket që është e pajetushme në fakt, duke njësur që edhe po, nga ambienti... Po, e pajetushme. Kjo është godina? Po, kjo është godina. Po, ka njërës jeton akoma kjo? Përveç jush? Ka 5 familje, familje që jetojnë. Por unë jetoj ma me vështërsi, për vetë në gjënë se kam dy invalidë, vetëm jetoj me 100.000 lekë të krestianit. Edhe vetëm duke marrë borç. Nga keni ardhur? Ne jemi nga Lkuna, nga Kurbneshi, dy orë me makinë nga Rësheni, por që atje ishte dëmtu shtëpia nga pasojat e natyrës, edhe zgjedhëm këtë gjënë për të ardhë këtu për të jetu më mirë, po ky bashorti s'punoj as i ditë edhe ngelëm me këtë gjënje që jemi sotë. Dita, më tregon një qik, tani pa ujë, pa drita. Po. Qa ndodhi? Tani... Kure u hoqen? Ne na i hoqen dritat edhe ujtin, tu kanë pas jetu 550 familje. Por... Sa? 550 familje, gjitha godina. 550, gjitha godina, ka pasur me këtej, po. Edhe ne ishim të pa mundur për të marrë një shtëpi me qira, sepse s'kishim... Të tjerët kanë lëvizur, domethënë. Të tjerët kanë dalë me qira dhe jetën në shtëpia me qira. Ne jetëm shumë kushtet vështira. Ja, është dëmtu edhe plus që janë të vjetra, por edhe kanë shkatruar njerëzit. E kanë shkatruar njerëzit? Po. I kanë shkatruar dyrë dritare. Ata që ikën, po, do të më thuash? Po, ata që ikën dyrë dritare, po kështu muret, kështu kanë qenë. Muret nuk është se kanë qenë më të mira, se janë ndërtesat vjetra. Po se në fakt janë ndërtesa që duhen shëmbur. Po. Ama nuk janë ndërtesa për të tuar, se po, si janë shumë vite, ka që... Po, edhe... E kemi ndjerë shumë kesh punë në errësirës. Dila një grua në fakt shumë e fortë, por shumë e fortë, e çuditshme që akoma qëndron në këmbë, pas gjithatyre problemeve që ka në familje,
me një bashkëshort i cili ka probleme shumë të mëdha psikologjike dhe që përveç faktit që nuk është ndimes, është dhe një barë e rëndë për ta, sepse ajo nuk mund të punoj, se duhet t'i shërbej, djali duke pasur nevoja që t'jetë prezent, sepse nga frika se babai mund të ndërmarë hapa që janë të paparashikueshme, është i detyruar të rri më shumë në shtëpi se sa të punësohet ose të studion të ashtu si që duhet, jetojnë në kushte të tmerrshme, në godina të pajetushme, të cilat kanë dalë jashtë përdorimit prej shumë viteve, ku nuk ka as ujë, ku nuk ka as drita, dhe ata jetojnë në këtë kushte rreth 6 vjet sot. Këtu jetoni, ëh? Po, jo, ja, kjo është dera jonë. Po, këtu që? Këtu është një koridor që është, ka që një përbosht, po ajo familja ka ikur me qera. Ne këtu jetoni. A këtu s'ka? Jo, nuk ka njëri, kanë ikë me qera. Kjo është shtëpia që jetojmë ne. Kjo është një dhomë, kam një dhomë atje. Kam edhe banjën. Banjën s'kina ma, po hajtë. Përshëndetje. S'po të lëviz. Mirë. Qësë të pyes, po... Po, zoti më mirë bëft, inshallah. I fiksohen gjanat, thëtë më foten mizët. Më mirë të bëhesh. Po duhet a besosh që të bëhesh më mirë. Po, po. Duhet a besosh ti që të bëhesh më mirë. E diti që truri është fuqia më e madhe e shërimit? Thjesht mendo për më mirë. Mendo si të çosh nga ky krevati. Jo, jo. Jo më jo se je i ri akoma, ke kohë sa të duash. Ke kohë sa të duash. Si je ti? Mirë, si kalon? Mirë, gëzohem. Kam dëgjuar shumë fjalë të mira për ty. Ë? Më kanë thënë fjalë shumë të mira për ty. Eda thot që ti je një djalë i shkëlqyer. Dita, çfarë problemi ka i shoqë? Domo është i paralizuar jo? I paralizuar nuk është po, ky ka qëndruar shumë kohë brenda, edhe ka probleme me trurin, me stomakun, aromatizm, është i dobët, nuk ushqehet mirë. Në qartë. Në këtë gjenje ka arritë. Toni, ti du të punosh më shumë e babi, dhe më. Kërkoj ndjesë ose ti mund të kesh bërë këtë gjenë. Po probleme psikologjike, shpesher ka përcehen. Është se kur babit kishte probleme me shtyllën kurizore ose me paralizë, është një gjë që ti s'ke ç'i bën. Por në momentin që ai ka më shumë nevojë për besim dhe për mbështetje psikologjike, duhet të gjesh ti mënyrë, një mënyrë më të fortë për ta çuar nga krevati. Do mundohem që të bëhet më mirë, se un kam shef që babi im çohet nga krevati, sepse është dashuri e madhe, nëna dhe babai, po. Çfarë bëjmë? Ne sigurisht do flasim nëse do të jetë e mundur të gjejmë një psikolog, po kam përsipër që juve që jeni përditë me të, jeni psikologët më të mirë në një mënyrë. Po. Por thjesht duhet gjendur mënyra të tjera për ta çuar. Nuk e di se si ju e njihni më mirë se e keni prindë dhe ti ke bashkëshort dhe ndoshta e di më shumë se sa. Pra duhet të filloj të krijojnë çik besim. E të qohet që ndej, po të të shofi ty që je më mirë, ose të ti kërkosh, kërkoj ndim, vëj në pozit, në një mënyrë. Do mundohem që të shkojnë gjonat mirë. Shiko bonë, e para, ti vetë, shiko si e keti sa pesimist je ti vetë i pari? Në qofte ti e kaq pesimist, që një ri, nuk mund t'i apësh babit fuqi. Tani neve jemi këtu dhe unë kam përshtypje që ti e ke dëshirën shumë të madhe të punosh dhe të dalësh nga kjo situatë. Normal. Kemi folur. Me Oshehen ti do bësh shkollën dhe ndërkohë Osheja pasi të met me sa të mbaruar kursin ti ata kanë premtuar që do të gjejnë një mundësi punësimi. Shumë. Dhe sigurisht që ti e ke në dorë pasaj vetë të kalosh nga kjo gjendje. Por ama ndua që ta besosh fort. Do të besosh që gjërat do ndryshojnë. Se kur ecën me besim, më beso gjërat funksionojnë më mirë.
ti duhet të fokusohesh edhe të mendosh dhe mos më rish më se të shof që jenë që këshu. O e ke nga kamerat e një këtë gjën, o e ke nga shqetësime. Ka pa punu e të uni, ka pa punu elektricist. Ju ja keni gjetë degën më të mirë, ka punu 4 muaj. Po, ka punuar. Po, s'ka gjë. Rritë bëjë edhe kursin edhe. Falim, pa. Si më rafokësht. Është e letë jetë është me 2 muaj në shpija, kupto. Plus ambienti që në rrethon nuk është të fare i mirë. E këtu të kemi të bëjmë me lëllë njeri ju. Nuk mundem të flej gjumë më rahat. Nuk kam ku të lajmë, ku të... Po në shkollë pëse s'ke shkuar? Shkollë s'kam shkuar sepse s'ka qenë mundësia shumë e mirë dhe... Ja e mirë. Unë gjithmonë isha me i ullur nga gjithë. Do të thua që s'kishe? S'kishe, s'kishe mundësi, mundësia e mirë. Ishe i paveshur në shkollë, këtë do të thua? Po, i paveshur në shkollë dhe gjithmonë mëra pa tjerëve. Pa përkraje në askujt. Kush ka qenë personi më i fortë në familje? Nëna. Nëna ka qenë... Sa më fjallë për nëna, sepse... A vuajtë shumë. E shalo, ma e balalë. Eltoni, vetëm kushtet ekonomike kam detyruar që më të shkoj me vazhdu shkollën e mesme. I kam thënë Elton, shko vazhdo e shkollën. Jo, mami, sem si tjert. Në fakt, gjendja që kur futesh në vendin ku ata jetojnë, e gjithë gjendja është depresuese. Edhe imagjino sikur nënat mos kishte pasur këtë fuqi, sikur dilet mos kishte pasur atë fuqi. Ku do të kishte qenë? Nuk dua ta mendoj se ku do të kishte qenë tashmë ajo familje. Se te djali dhe djali i madh, i cili sigurisht është i përgjegjshëm, ka dëshirë të punojë dhe do dhe në një mënyrë nëna aty e shikon shpresën. Shpresën të ardhmen, ajo e shikon vetëm ke djali i madh. Ja thotë nëse neve do të shpëtojmë ndonjëherë, ai do të jetë arsyeja pse ne do të shpëtojmë. Por sigurisht gjitha kushtet që do i ofrohen, shërbimet dhe të mira që ata të kenë në jetesë, kam përshtypjen që të ndihmojnë shumë dhe psikologjikisht që ata të fillojnë të besojnë edhe ta kalojnë në këtë situatë. Të shpresojnë. Dëgjoj, Truni është, e shoh që është i rënduar psikologjikisht. Dhe me shumë të drejtë se tani të jetosh në këtë gjendje, Truni i ri e kuptueshme. Mirë, po i duhet të rritur besimi, duke i rritur besimi, duhet të çojë edhe babin nga, duhet të çoni babin nga krevati. Po, Toni, ajde yll. Shumë mirë thu. Ne do të bëjmë punë me tan që ose ai pranon shërbesh. Dëgjoj bonën. Po gjashtë jo. Ti ke mundësi ta ndryshosh të ardhmen tënde. Normal se kam mundësi. Bravo. Neve sot gjërat do ndryshojnë. Kursin po e bën, kam përshtypjen që ata janë shumë të mirë aty ke kursi, ose janë ka dhënë fjalën dhe kur japin fjalën ata nuk ndot mos ta mbajnë, pa do fillosh të kesh një punë e cila nuk do t'i japim 100.000 lekë, por do t'i japi më shumë se 100.000 lekë. Nuk po them rrogun se un rrogat nuk i di dhe nuk të them dot tani, por gjithsesi nuk do të jetë njësoj. Në të njëjtën kohë ju duhet bërë patjetër dokumentacionet, që ju vetë merrni një shtëpi me qira, se ndryshe nuk duke qenë pa dokumenta, nuk e merrni dot bonusin e qiras. Pra është shumë e rëndësishme ditat e ti. Po. Duhet bëni dokumentat patjetër. S'duhet i lësh. Do bësh sakrificë. Po. Një ditë mes teje dhe djalit. Po. Edhe duhet ashtu. Babin dhe sikur me karrocë ta nxjerrësh jashtë, të shikoj natyrën me zor, nxjerrë. Po. Se duhet të dalin, ai nuk mund të rimë shtrirë në krevat. Të mundohet. Babi flet? Apo tani ka refuzon të flasi? Jo, ai flet. Flet, po. Tani, në që se është, unë që atë keni mi thënë, folni, po. Jo, po, unë, ja thash, ja thash që a kisha për t'i thënë, por nuk dua t'a rëndoj, jo, jo. Sepse nuk më takon, po ti e fuqia ti. Se prindit e ke fundit, edhe jam e bindur që kur të shofi ty më mirë, do filloj dhe vetë aji të ti ndryshoj një ndjesia, frikrat,
do t'i ndryshojnë. Se kështu tani është mbyllur ato frikrat e ti dhe ka frikë të përballet ndoshta me realitetin, po duke qenë ti, duke u fuqizuar ti, kam përshtypjen që do t'i japësh mundësi edhe babit të besojë më shumë. Shumë mirë këtë gjë. Faleminderit, Noi. Unë mendoj kështu, po ti duhet fillosh vetë të jesh më i fortë. Se të ka lënë të ka mposhtur pak kjo gjendje. Po. E shoh që në një mënyrë të ka mposhtur. Po do dalim nga kjo. Tikim? Ikim bashkë me Bonën që të shkojmë dhe kohë shëja se na presin ata. Okay. Flasim edhe të shpresojmë që gjërat të shkojnë mirë. Të shpresojmë. Jo, më unë them që të gjërat të shkojnë mirë, s'ka çfarë të shpresojmë. Ti je çun i ri, i fuqishëm, me dëshirë, me kapacitet. Pastaj ky serën Tiranë s'punoj edhe u keq sus mor. Ata s'm kanë tregu më fare se është i smur. Më baj s'ka pas mundësi edhe i smur edhe ka vujt gjithë jetën. Që... Unë që më një mjetë pjapë. Unë kam punu në Rëshan, kam punu në ndërtim, kam 13 vjetë punë. Edhe këtu kur kam ardhë kam punu 3 vjetë këtë ullat. Kam punu edhe në firmë fusha, 14 punë. Pastaj u smu bashkëshorti edhe kam gelë pa punë, pa gjanë. Do dojë të punoje? Po kisha dëshirë të punoje, po... Por që ky bëhet shkaktar që unë më të punoj, mos del nga shtëpia. Sepse unë e largoj çdo gjë të keqe, po që se do të punoj, kam një rrugë edhe. E, të largohet edhe e keqja. Po jo të qëndrej brenda, ke koka këti, non-stop 24 orë, ashtë e vështirë jetesa. A i ka nevoj për shërbim 24 orë? Ka nevoj. Sepse çdo shërbim, a i e kërkon nga unë. Nuk është i aftë që ta bëjnë. Nuk ngrihet dot apo nuk do të ngrihet? Jo, ai ngrihet në banjë del, po thot nuk jam shumë i lodhur thot. Nuk dal dot nga shtëpia. Ash po e ban që para 3 vjeç që qëndroi 3 muaj në shtrumet edhe tani po e kthen prap. Kujt dihet tash edhe mosha ose ka probleme ndoshta edhe me trurin, siç të kam thënë. Me se jetoni? Vetëm 100.000 lekë të Kristianit, i merë kemë të Kristiani, edhe asë i gjatë tjetër. Si a del me 100.000 lekë në muaj? Vetëm kam një dyqan këtu poshtë që më njefa ja gruja, edhe marë me pritë, herë thot ti du lekët, herë mi fjallë, ajo më dimon, shpesh herë, më dimon që më jep me pritë. Se s'kam ku të shkaj tjetër, kun tjetër njëri nuk më jep. Edhe shumë, me vështërsi kam jetu. Edhe qohu për qunin, se qunin ta ka marrë në dorë, do ta qoj në punë, do ta bëj më mirë, po ka nevoj për babin kra. Okej? Okay? Ka nevoj për babin në kra. Dakord, dorën. Faleminderit. Shiko Bonën këtu? Faleminderit. Unë jam këtu. Quni është këtu, dita është këtu, gjëra do rregullohen, ti largo mizat. Miru papshim, largo mizat. Hajde, bëhu i fort, bëhu i fort, qo ke bërë dy quna si drita aty. Bëhu i fort. Po kesh pasër ti e ujë, drit. Do t'i eqesh, po do t'i eqim t'i gjitha këto do jesh në një shpip kur do t'kesh pasër ti dhe ujë. Kam dhe në fjallën. Jo zëvë desër, do qohesh për fmite tu dhe mos e zgjatë, mos bëjmë diskutime për të gjërë. Hajde, miru pafshim. Kristiani është mu në moshën një vjeqe gjinës, me të thanë drejt, nuk e di, unë avullnesa a Zotit, ose është një përgjasim me baba në vetë. Një vjeqe gjinës ma ka godit temperatura, në sy dhe në tronë. Pastaj e qosha kë shkolla këtu edhe ju pa ta thanë malenin bangat e para. Dhe. Nuk kishte dëshirë sepse nuk ja komandote ma truni që të vazhdojnë të shkollë, sepse edhe këtu ishte ambienti shumë i keqë edhe. Nuk ashtu, nuk ishte një vend i përshtatshur për Kristianin dhe ka shku duke u keqësu vazhdimisht veç të e majun me të mira edhe Eltoni edhe kështu që si shtregova që e kam qu ka e qendrë që të paktën mos të rri rrugave. Kristianin ka një dhe rrugave. Në mes makinave duke lypë. Për i halit, për i mundësive. Mi dhe në babit bukë, e kam dhe. Ata. Sa kohë e ke bërë? Ka i muje sa i vitë. Nësa. E lash mrapa. Krejt. Nuk dola ma. Pisen, do të bëjë ndo një punë? Po, për shumë, qa punë e më bështi?
grim shka kem. To, pasporte, gjene. Mundesh, je, ke fuqi që ta bësh. Kam, ta bëj, e bëj. Osheja. Shala, me ti situacioni është, e shikon? Kjo madhështia e kësaj. Është godinë e pa imagjinueshme. Janë bler të gjitha institucionet që kishte OSHA janë varësi dhe janë tashmë të gjithë një trup të vetëm, të gjitha drejtoritë, të gjitha shërbimet. Wow. Kjo është si hotel. Kjo në fakt nuk është si institucion, është si hotel. Fakt po orët e punës që kemi ne. Ëh? Interesante. Kjo është video walli. Ky është ambienti i informimit, këtu janë informacionet bazë për abonentët që vinë tek ne dhe janë në vendin e pritjes. Dhe këtu kemi krijuar edhe një ambient ku është muzeu me pajisjet e vjetra të kështu ka funksionuar atëre. Një gjë të shkurtër fare, historik, ajo pajisje atje është e vitit 1937-38. Kjo. Pra, e kanë sjellë italianët, e kanë sjellë italianët në kohën e pushtimit. Edhe këto pajisjet e tjera kanë shërby për 50-60 vjet. Ta kanë dalë nga funksioni dhe ne i kemi mbledhur këtu për ata që janë që pëlqejnë historinë. Që janë kurioz, këtë po, drejtë. Çdo pajisje ka një emërtim, ka historikun. Ua, këto sahatet i mbaj mend. I kemi pasur. Të janë të parat fare, që i kemi pasur ke shkalla. Që në kohën e elektrifikimit. Po shumë bukur. Kanë vegla të punës që janë përdorur në kohë, në vite. Këto janë për të ngjitur shtyllat. Po. Ë, ke deda. Kujtuan nga filmi. Jo, interesante. Shumë si vitet kryesisht shërbim për të informacione që lidhen me shërbimet që ofron OSHA, produktet, investimet etj. Me radhë më shumë një ambient pak atraktiv tërheqës për ata që presin për të vizituar zyrat tona. Po, shumë interesante ti shikosh. Përveç nostalgjis, është dhe shumë interesante. Shumë njerëz vinë këtu dhe bën fotografi, shikojnë. Çdo gjë ka emërtimin e vet, ka dhe për çka kanë shumë. Doreca mbrojtse. Gjitha këto ka qenë. Toni, një... kur të vish të punosh këtu, sigurisht para se të vish do i studiosh një çik toti. Kështu edhe për qefin dhe për kënaqësinë tënde. Se janë shumë të lezetshme. Atëherë para se të shkojmë edhe tek zyra e burimeve, do doja të bënim një vizitë shkurtër në dy ambientet tjera. Jam shumë kurioze ta shoh. Atëherë, këto janë zyrat e salla konferencave dhe salla që shërben për mbledhje, ku është mbledhje gjithë drejtove rajonal, ka dhe salla tjera, pa kjo është më e madhja, shërben edhe për trajnime, ka audion, ka dhe monitorët që në kohë reale paraqiten grafikët dhe materialet, videot e tjera me radhë. Sa interesant. Po kish parasysh, nuk e di sa ke qenë tek zyrat e vjetra. Toni, shijojnë çik ndjehun çik kështu si në se do punosh këtu. Se jo shumë bukur. Se unë jam e sigur që ti do ja arrish të punosh. Jam e sigur që do ja arrish. Se normalisht duhet të kesh një lloj kapaciteti, se këtu puna është me përgjësi të madhe. Se do prekësh tela, jeta jote është e para në risk, në një mënyrë shumë përgjësi e madhe shumë, dhe pas edhe gjërat e tjera, sigurisht. Atere, kjo është... Wow, sa e bukur që është kjo. Po kjo që është? Kjo është dhoma skada. Punë të mbarë, si jeni? Mirë, si kaluat juve. Mirë. Është sistemi monitorimit online të rrjetit elektrik, energjisë elektrike. Pra juve këtu keni në vëzhgim gjithçka. Çfarë ndodh në përgjithësi? Duke filluar te në stacionet, fitrat, gabinat, momenti që ndodh një defekt në kohë reale, ne shikojmë ku po ndodh dhe bëhet dhe ndërhyrje pastaj përmes operatorëve tan, që është një janë në shërbim 24 orë. Si është puna, infrastruktura të bën dhe të punosh me qef? Po edhe edhe të marrësh edhe kënaqësinë. Të mendosh kush që kanë qenë. Shijojnë çik, shijojnë. Kjo është praktikisht ambienti që i shkon për ta. Se jo të gjithë kanë mundësi të vinë ta vizitojnë, ore. Se këtu janë ca vende që nuk lejojnë të futesh kështu. Jam pas. Sot na i bëm të privilegjeve. Shumë bukur, shumë e bukur që ka. Ju kërkoj ndjes, ju ndërpreva, po ju lët punoni. Mirupafshim gjithë mirat. Mirupafshim gjithë mirat. Ke punuar ndonjëherë? Po, kam punuar. Ndim se elektriciste, ndërtime, me armatura. Një pa loj punë që po. Gjerim të shi edhe pas net edhe pa. Ke dhe ti probleme më shëndit? Po. Qa probleme shke? Dhem shpina, syzet pa ndru, dhom. Kam janë një se kam maru, i ftofur.
Më kështu. E ndjen veten përgjegjës për këtë familje që ke? Normal pak po, sepse thon në moshat 18 e si, për bosh vetë që dalë është punosh, por mendoj që duhet i gjendesh kristianit? Normal. Apo duhet bësh jetën tënde? Jo, mendoj që duhet mbështes familjen deri në pikë fundit. Ku e shikon shpëtimin tënd? Shpëtimin tëm e shof vetëm nga Eltoni, inshallah. Paktën Eltoni. Të bëhet dikush. Do që Eltoni vazhdoj jetën e ti, apo do që Eltoni të bëj diçka për gjithë familjen? Jo, Eltoni të bëjë diçka për gjithë familjen, sepse a i vjen kesh për ne, që jemi këshu, thot, po që se i një mirë, jam edhe unë që t'ju në gjithë nga situata. Këtë mendim ka. Edhe ti këtë mendim ke? Edhe unë këtë mendim. Sepse kristiani, po se majtë e afer, kristiani dë bëjët ma kesh se pali. Sigurisht, elektricist, profesioni si elektricist, nuk është një profesion kaq i thjeshtë. Është një profesion që do një përgjegjësi shumë të madhe, do një kujdes shumë të madh, se në një mënyrë ka të bëjë edhe me jetën e atij që merret me këtë punë. Pra një gabim i vogël dikujt mund t'i kushtojë edhe jetën e tij. Sigurisht, OSHE, një institucion shumë profesional, cilin unë dua ta falenderoj për kujdesin që ata kanë treguar në rastin konkret edhe në ndim të emisionit ton, dhe në ndim të njerëzve shpesherë në nevoj, ata do të meren për fatin e toni, Eltoni do meren pak më shumë me të. A i ka pasur 4 muaj, a i ka studiuar 4 muaj, ka bërë kurse për elektricist, do të bëj edhe një shkollim 3 mujor. Mbas shkollimit, Eltoni do të bëj praktikën pran OSHE, edhe ata na premtuan që në qoftë të se Eltoni do tjeti aftë për këtë profesion, ata do t'a punësojnë me njerë. Dhe mendoj që kjo është një zgjidhje shumë e mirë në rastin e tyre. Eltoni mendon, a i beson ke vetja, dhe përveç besimit, premton që do impenjohet, mjaftushëm, që të arri rezultatet që duhet, që ai të punësohet dhe të ketë një të ardhë me të sigurt. Eltoni është kursant në degën elektrike. Është pak i heshtu, për me gjitha të është lidhë me shokët, bënë gjithë dhe tyve që i apunë, bashkarisht dytëve veta, i montojnë. Tani të shojmë se kursi është ka në qikë vazhdimësin e gjatë, të shojmë se si do vazhdojë. Për devi tani është mirë. Rej, si jeni? Si kalove? Faleminderit. Si ka të si? Mirë? Hajde. Po. Rej, ti paka shumë e ke parasysh për çfarë kemi ardhur. Po. Djali ndërkohë ka pasur një eksperiencë 4 mujore, ka bërë shkollë elektricisti. Tani po bën një kurs tjetër të mujor që e kemi futur neve për të bërë çik më, për të specializuar çik më shumë. Po. Edhe me premtimin tuaj, unë e solla sot në zyrë. Dua të them vetëm dy gjëra për Tonin. Është një djalë që dëshirën e ka shumë të madhe për të bërë përpara dhe sigurisht ka aftësi. Me sa më kanë thënë atje ke puna, ke kursi ku Toni është, ka aftësi që t'i dali kësaj gjës. Dhe më thënë që ju po vazhdojnë arsimin profesional elektrik. Dhe ky zanat është me vërtet shumë i, domethënë, shumë i përhapur në tregun e punës. Në momentin që ju do marroni arsimin profesional, ju keni të drejtën me dokumentacionin përkatës të aplikoni kënë për një praktikë mësimore. Okay, shumë. Dhe ajo zgjat 2 muaj dhe sipas procedurës së drejtorisë së burimeve njerëzore, dhe në bazë të vlerësimit dhe niveleve që keni marrë ju, domethënë, aty do përcaktojmë pastaj që a je identi në bazë të vlerësimeve dhe të njohurive që ti ke marrë. Ke parasysh? Do kalosh një test që ne kemi, kërkesën mund ta bësh, domethënë, mund ta sjellësh dorazi me një kartë identiteti dhe aplikon për praktikën mësimore. Këta më kanë dhënë mua fjalën që do të japin ty të gjitha hapësirën. Që ti të kesh në rastin tënd do të shikojmë, domethënë,
me prioritet pak. Pak. Pa pak, pak, pak. Por, por sipas gjithmonë, sipas procedurave që kemi kodin e punës. Pra ti duhet kaq shumë ti jesh I vëmendshëm dhe I përgjegjshëm në shkollën që po bën, në mënyrë që nesër këta të kenë sigurinë të të japin letrat e punës. Ajo është me gjithë forcat që bëj përpara. Do të përpiqesh sa më shumë. Po. Mos lësh asnjë gjë mas dore, plus praktikën ne e bën në terren. Okay, me njerëz staft, me profesionist, me profesionist, me eksperiencë që kanë eksperienca të gjata dhe sigurisht do kesh atë ndihmë. Pastaj, pra ajo var çdo gjë e ke ti në dorë. Okej. Okay. Kuptoj, shumë mirë. Do më do bëj përpara. Marr ai kursin dhe do vi direkt te ju. Kjo, ta falenderojmë Rein etikim? Se kanë punë këta për të bërë. Shikon çik, shikon çik sa shkre, sa kanë këtu. Në rastin e Erdonës, më duhet të falenderoj në fakt shokët dhe shoqjet e saj të cilët I shkruajtën emisionit në mënyrë që të gjendeshe një ndihmë për të që ajo të mos salinte shkollën. Pasi Erdona në shkollë, në fakt, është me rezultate ekselente. Që në momentin kur është djegur shtëpia, prindrit e mi jetojnë në tek gjagji, pasi ata akoma nuk kanë filluar të bëjnë një gjë për të nisur shtëpi të re, se babi nuk punonte vetëm babi punonte dhe mirti një rrog minimale dhe nuk kemi të ardhur. Mami nuk punon. Vllai dhe motra janë në shkollë sepse janë minoren dhe nuk kanë. Ndërsa unë bëj shkollën këtu në Tiranë, kam ardhur për një shkollë më të mirë, por që në momentin kur u doj shtëpia dhe shkolla ime rrezikoi që mos ta vazhdoj. Duke pasur pamundësi ekonomike, prindrit e mi e kanë akoma dhe më të vështirë, sidomos dhe pas djegjes së shtëpisë, pasi duhet menduar për të bërë ndonjë gjë për nisjen në një shtëpi të re, edhe pse nuk kemi mundësi ekonomike, nuk mund të jetojmë tërë jetën tek shtëpia e gjaxhit. Dhe duke qenë se duhet të bëjmë dhe unë një ndihmë për babin dhe do të detyrojmë që dhe unë të punoj dhe mos të vazhdoj fakultetin apo të bëj dy punë, nuk e di. Është shumë e vështirë të mendoj ndonjë gjë për të ardhmen time, pasi janë vështirësuar akoma dhe më shumë gjërat. Atëherë, ju drejtuam emisionit tuaj për arsye që shoqes tonë të ngushtë Erdonës, ju dosh shtëpia dhe pas atij momenti ajo hoqi dorë nga shoqëria, nga shkolla, ju prenë ëndrat e saj që kishte për shkollën e lartë. Pastaj ishte edhe pjesa maturës që ajo sa jo nuk do vi, ajo ishte një shtysë akoma më shumë. Pastaj është pjesa më e madhe është pjesa e shkollës, ishte dëshira e saj, por pa mundësi. Ajo mendoi që çdo gjë mori fund dhe nuk do vazhdonte. Edhe menduam që ndoshta me ndihmën tuaj do bënim diçka. Dhe që yjet me këmbën e djathtë kur futesh për një vend? Ja, futesh me këmbën e djathtë. Ja. Përshëndetje, vazhdona gëzoje. Vazhdona me kemi folur. Erdona, përshëndetje, mirë se erdhe në UET. Odeta është dekanja e studentëve. Mirë se erdhe në UET. Do kalojmë te zyra jon që të ulemi dhe të jemi pak më të qetë. Të lutem. Erdona, ti sot do fillosh një rrugtim I cili Mbas 4 vitesh shkolla apo jo? Mbas 4 vitesh, unë do doja shumë të ulishim prapë me të treja këtu, edhe të kishim një bisedë tjetër. Ne ishte një kënaqësi. Faleminderit që na pritet. Faleminderit që na sjodhët. Gjithsesi, duke qenë se ne kemi të bëjmë me Erdonin, që është një ekselente, dhe duke qenë se ekselenca në Universitetin Europian ka vendin më të rëndësishëm, pasi si cilësia tregon dhe universitetin në çfarë niveli është. Në përgjithësi, ne me zyrën tonë të këshillimit të karrierës dhe zyrën të kujdesit ndaj studentit, kryejmë një në përgjithësi këshillimin e karrierës. Këshillimi I karrierës nuk është vetëm puna, tregu I punës, por është edhe udhëtimi dhe rrugëtimi që merë një person në universitet. Se si I kombinon studimet, se qëfar studimi do, qëfar kërkon tregu, po qëfar dhe ti e prirur të kërkosh. Unë pyetjen e parë që mund të bëj në këshillimin e karrierës është pikërisht për qëfar mbaron. Unë kam mbaruar shkollën në shkollën hotelier turizëm, dega teknologjisë shumare.
Oh, kemi të bëjmë me një shkollë profesionale. Atëherë këtë shkollë profesionale, si ke dëshirë për shkakun, çfarë është dega ose çfarë mund të jetë prirja ose kombinimi që ti mund të mendosh që ndihesh mirë? Duke qenë se kam mbaruar për degën teknologjisë shumore, mendoj dhe dëshiroj degën e menaxhimit të biznesit. Më pëlqen se pak a shumë ke studiuar pak të tregun se çfarë kërkon base në përgjithësi. Kam bërë bazat e supermarkës. Asa mirë, pas ke disa lëndë të kryera, më përpara që të kanë hapur edhe idenë se çfarë mund të kombinosh, të pëlqente të bësh e një menaxher e mirë, pra të nëmbulloj sa më shumë hapësira pikërisht edhe një biznes të caktuar. Kjo është shumë mirë sepse njeriu fokusohet në një drejtim edhe bëhet i hafë në të drejtimit, ndonjëherë edhe shpërndahesh se thua të bëj disa gjëra dhe në fakt në përfundim nuk e bërë asnjërin aq mirë. Është e vërtetë. Më pëlqen ideja që ti mund të drejtohesh në një profil edhe të fokusohesh tek ai. Sikur informacionet e tjera, pastaj mund t'i marrësh. Erdona, duke kombinuar dhe me teknologjinë ushqimore, mund të ketë ato hotelerit, ato resortet e menaxhimit, që sot e po zhvillohet gjithë jugu, me resortet më dha. Jo, në fakt ka filluar, Shqipëria ka filluar televizi shumë. Dhe normalisht, kur flitet për këshim karriere, flitet për individin, personalitetit, dhe sa ky personalitet mbaj presionin e punës. Pasi vlerësohet dhe kuptohet... Për çdo profesion caktuar, ka prirje të caktuar dhe duan aftësi të ndryshme, ose disa tipa e personalitetit të përshtatshme për atë punë. Po tash mendoj që i din të gjitha si bëhet. Aty bën seleksionin tregu, besoj pastaj. Të ishte një gjë interesante. Valbona, pritë se s'kemi mbaruar sepse ne kemi një surprizë për Erdonën. Dhe do lëvizim sa më pëlqen surpriza. Kështu që të shoqërojmë çani pra. Lutem. Pasi Erdona u konsultua edhe me dekanin e studentëve, u njoh me disa dek të tjera në të cilat ajo mund të studionte. Në fund vjen surpriza. Sot Erdona ka fituar bursën për të vazhduar shkollimin në Universitetin Evropian të Tiranës. Dhe unë mendoj që më mirë se kaq nuk mund të shkonte historia e saj. Dita. Kjo është rektorja Universiteti. Si e? Përshëndetje. Përshëndetje. Po sa kinge e pas kemi rektore? Jo, da, për drahu. Jo, je, shiko. Ngord për ato zonjat e fisme, të lezeshme dhe kru që i shikon dhe janë fisnike. I kam shumë qef, nuk di që të bëj, po të punën me estetikën e kam merak të mabë. E, se më në dëshim. Faleminderit që na pritët. Jo, shkënaqësi. Edhe sigurisht po flisnim me dekanen më parë dhe e nisëm duke thënë që kur i marrim hapat e duhur që në fillim dhe shkollën dhe edukimin e duhur, është e sigurt që hapat që na çojnë drejt suksesit janë të sigurt. Hapet dera, hapet një derë dhe jeta fillon përsëri. Pa një shkollim të mirë, normalisht nuk do të kesh asnjë të ardhme të mirë. Kështu që unë më them ndjenja si një kënaqësi të veçantë që shikoj ty dhe shumë bashkëmoshatar të tu që zgjedhin të vazhdojnë studimet e larta në degët që ata e kanë zgjedhur vetë. Jo të ndikuar nga çfarë thohet lartë e poshtë. Unë realisht jam gjithmonë e gëzuar ku shoh të rinj që kanë dëshirën për të mësuar. Sepse shpeshherë shikojmë të rinj që e bëjnë sa për të kaluar radhën dhe nuk e kuptojnë që bëjnë të keqen e vetes. Pavarësisht rrethanave, njeriu duhet të gjej vullnetin, duhet të gjej kohën, të shfrytëzoj çdo lloj gjëje që i del përpara për të nxënë. Edhe unë e shikoj që ti mezi po pret, e ndjej në sytë e tu që ti ke një dëshirë të jashtëzakonshme për të mësuar. Edhe është suksesi jot. Kjo dëshira jote, ky është suksesi jot. Në fakt, unë jam i njohse shokëve të Erdonës. Aha. Dhe arsyeja pse, sepse Erdona ishte gati të linte shkollën, e të mos vazhdonte të shkolloheshe, për shkak që duhet gjente të punë për të mbajtur familjen, sepse në familjen e Erdonës tashmë i është djegur shtëpia, ka pasur peripeci të mëdha, babai pa punë edhe me vështirësi ekonomike dhe sigurisht
ndjente nevojën të ishte ndihmë. Mi po do të kishte qenë shumë keq, sikur ajo të humbte shkollën, qoftë edhe për pak vite. Se nuk do të kapte më. Se nuk do të kapte dot të ritmin, ndaj ti jesh mirënjohës shokëve, pastaj neve, dhe në fakt në fund fare do ti jesh mirënjohës shkollës, e cila po t'jep një mundësi shumë të madhe që ti të mos ta lësh përgjysëm rrugtimin tënd. Faleminderit. Atëherë dolëm te fjalët që thash pak më përpara. Shokët e shoqet e tua që kanë bërë kërkesën pranë jush, Valbona, kanë parë te ty një njeri që realisht ja vlen. Nuk e qenë për ta thjesht një shoqe klasës, se kemi pasur shumë shoqë edhe shokë në shkollë, të gjithë kemi pasur shumë, por ti ke spikatur midis tyre dhe ata realisht kanë menduar që do të ishte mëkat që ti të largoheshe nga bankat e shkollës. Jo vetëm për historinë familjare tënde, që realisht është një fatkeqësi, por edhe për vendimarrjen tënde për të lënë shkollën për të ndihmuar familjen, dhe kjo është një gjë shumë e madhe. Shumë e madhe. Jo të gjithë fëmijët e bëjnë, realisht ka fëmijë që janë dhe tetë egoist, çfrizojnë prindrit edhe nuk bëjnë asgjë në jetë, kurse ti ke preferuar dhe ti jesh në dispozicion të familjes tënde. Kështu që letra e tyre dhe dera ku trokiti Valbona, realisht është një derë e hapur për jo vetëm për ata që kanë nevojë, siç është rasti jot që ke një problem familjar, por mbi të gjitha edhe te nxënësit që ja vlen siç je ti. Sepse shokët dhe shoqjet e tu nuk kanë shkruar thjesht për një mëshirë se ta ndihmoj, po e kanë parë te ty që ti vlen. Por kënaqësia e këtij universiteti është megjithmonë e imja një herë personale, por besoj dhe gjithë stafit këtu që kemi mundësi të japim dorë, të mbështesim, të ndihmojmë djem dhe vajza si ty. Sepse e ardhmja një vendi te juve mbështetet. Je një shembull. Edhe në këtë shembull unë e kam këtu. Se ka një gjë që na prek aty. Është, e një gjë se nuk na solli dekani akot në Bederin 4-2. Ese po isha kasë, sigurisht do vinim të falenderonim. Por është, thash është Universiteti Evropian e Tiranës, Zoti Enrit Çili, gjithë stafi që janë jashtëzakonisht të kënaqur që kanë jepet mundësia. E mora Henrin në telefon, sigurisht duke folur me Edën që është autori e programit dhe po mendonim ku dhe sigurisht analizuam disa shkolla. Dhe ajo që donim me Sesbon ishte juaja, sepse përveç fjalëve dhe fuqisë që ka shkolla, edhe cilësisë, cilësia, dhe donim që ti jemi më të mirë, të bëni më të mirën për të. Do të gjesh prapë shokë e shoqe. Edhe mora pastaj Henrin i të shkova një mesazh dhe me thënë drejtën që i gatshëm me njerë, nuk e besova, po mendova thash të filloj në një... Nuk e di pse, nuk e kisha pritshmërinë që do ishte aq i gatshëm. Por ishte vërtet shumë i gatshëm dhe sigurisht e falenderoj. Tani ma merë qik firmën. Ta gëzosh, mëj. Ta gëzosh. Urime, mbarësi, edhe shëndet. Bën të lumtur edhe babin, bursën, shokët dhe shoqet. Sa qef, ju emocionova dhe unë. S'ka të zemra vogël ti. Po do na nderosh ti se nuk kemi si, pra ne kemi si atë na nderosh. Hë? Ju falenderoj vërtet shumë të gjithëve për çdo gjë që keni bërë për mua, duke nisur që nga shokët dhe shoqet e klasës time që u drejtuan Valbonës të Edës. Falenderoj dhe rektorën e shkollës, nuk kam problem. që mi hapët dyert e jetës për të vazhduar më tej dhe për të... Shiko, të na bë krenar. Po na bëre krenar, ke arritur të gjitha. Ha, më shpirt. Pa më thuajnë qikë si ndjesht, tani. Shme gjumë, po. Jam shme gjumë. Nuk e mendoja se do ndodhte një gjë tjetër. Si besove? Jo. Shikoj këtë shkollën, shikojnë çik tani. Se në shtator do të shikosh prap. Në shtator jemi prap këtu që do takohemi përsëri.
Erdonas, përveç shkollimit, i duhet sigurisht edhe një punë, në mënyrë që të përballojë jetën e saj. Në këtë mënyrë ne u drejtuam miqve tanë dhe i gjetëm Erdonës punësim në një restorant që quhet Fishland dhe që neve drekojmë shpesh, unë e falenderoj. Dhe nga sot Erdona do të fillojë të punojë atje. Pra në një mënyrë ka zgjidhur dhe problemin e financës dhe të jetesës së saj në Tiranë. Puna është punë dhe të gjithë studentët në përbot punojnë. Unë jam shumë e kënaqur që tani kam një punë dhe njëkohësisht të vazhdoj dhe studimet e mia. Fillimi ndoshta do jetë pak i vështirë, sepse unë nuk kam punuar ndonjëherë në një punë të tillë, por që besoj se do ja dalë dhe do jap maksimumin tim. Sigurisht të rinjtë të tjerë në moshën e Erdonës nuk do të kishin preferuar të punonin dhe madje në momentin që do t'ju kisha ofruar të punonin në një restorant, një pjesë e tyre do të përdridhin të rinjtë, do përkëdheleshin edhe nuk do kishin pranuar. Por Erdona është një vajzë me shumë vullnet, është një vajzë që për të përveç shkollimit ekselent, por edhe puna është një vlerë e shtuar, dhe unë jam shumë e kënaqur kur takohem me të rinj të një niveli dhe mundësie të tillë. Do doja të kishte shumë e më shumë të rinj si ajo. Si beso veti? Po, kur i themi neve gjëra ndodhin gjithmonë për çka. Shiko, po erda të gjej prap punur, e di çka kam për të bërë, do të rrah me duart e mia. Jo, do të gjej, a se dua ujtë pastrohem, do t'jap ujtë pra, pastrohesh.